Në Universitetin e Gjirokastrës, procesi mësimor vazhdon të zhvillohet online. Sipas zëvendës rektorit Jaho Ocanaj, po shikohet mundësia që studentët të rikthehen auditorve, pasi në ndryshim nga Universiteti i Tiranës, Universiteti e Qrem Çabej plotëson të gjitha kriteret për të përballuar mësimin auditore në këtë periudhë pandemie COVID. Ende ne nuk e marrë një vendim përfundimtar për mënyrën se si do të zhvillohen provimet. Por në mendimin im paraprak është që provimet të zhvillohen në auditor. Kjo lidhet dhe me kushtet specifike të universitetit ton, i cili ka mundësitë reale për të zhvilluar provimet në auditor, për shkak sepse numri i grupeve është relativisht më i vogël në krahasim me universitetet e tjera, siç është Universiteti i Tiranës, fjala vjen që ka një numër shumë të madh studentësh dhe ka të pamundur për të respektuar protokollet e Ministrisë së Shëndetësisë, kurse aktualisht universiteti ynë e ka mundësinë për të realizuar në auditor këtë proces kaq delikat. Sepse zhvillimi i provimit në auditor natyrisht jep seriozitet më të madh provimit, natyrisht që ke mundësi për të vlerësuar më realisht përgatitjen e studentit. Dhe janë është një proces i cili e kërkon faktikisht domosdoshmërisht të jetë në auditor. Megjithatë, ky nuk është marrë një vendim përfundimtar për mënyrën se si do të kalojë, sepse ky vendim i përket në fund fundit senatit akademik. Fillimi i vitit të ri akademik shënoi në Universitetin e Gjirokastrës një numër më të lartë regjistrimesh, më shumë se viti i kaluar, por për shkak të pandemisë, universitetet u detyruan të kalonin procesin e mësimit online. Kjo mënyrë nuk është efikase, pasi shumë lëndë nuk mund të kryhen nëpërmjet internetit.